si që shikoni dhe nga slogani që shkruar aty, veprotani kundër padrejtësive në drejtësi. Për të hedhur dritë mbi disa probleme, duke i prekur konkretisht, por mbi të gjitha, për të diskutuar dhe arritur në disa konkluzione se çfarë mund dhe çfarë duhet të bëjmë ne si shoqëri civile. Perceptimi i shoqërisë mbi drejtësinë tashmë dihet. Drejtësia është më pak e besuar se edhe një gazetë lokale. Në këtë aspekt, sot në sistemin e drejtësisë penale kuptohet standardet e procedurës tashmë janë rritur dhe Shqipëria ka përqafuar një sistem ligjor në përputhje me parimet e procesit gjyqësor të drejtë penal, në përputhje me të drejtat e individit në të cilat përfshihen të drejtat e të bandeve. Dhe sigurisht që ky standard kërkon një proces gjyqësor ku të respektohet varësia e palëve, kontradiktoriteti dhe mbi të gjitha të banderët të përfitojnë nga të gjitha të drejtave që njeh ligji procedural dhe norma ndërkombëtare. Megjithatë, dhe opinioni publik duhet të kuptoj që nuk janë gjithmonë gjyqtarët shkaktarë të kozgjatës e procesit gjyqësore, jo gjithmonë gjyqtarët shkaktojnë, janë neglijent. Dhe në këtë anatemim të përgjishëm të masë të përgjishëm të gjyqtarëve, më vjen mirë që dëgjojmë që ka faktor social të ndërgjeqëm të cilët e kanë ndjekur dhe monitorojnë procesin gjyqësor, të cilët sigurisht bëjnë evidente dhe përpjekjet e aktorëve të sistemit për të ndryshuar dhe që kjo situatë pak mos ketë të perceptim. Kuptohet që kozgjatja e një procesi gjyqësor, siç e përmendëm sigurisht, është standard. Në bazë në disa momente një kozgjatje është më së nevojshme në çdo në rastet e procesit gjyqësor të mëdha, në rastet tonë kur ka shumë pandehur, shumë avokat, shumë akuza, kur ka por kur kjo te i kalon kufit normales, sigurisht që përbën një shqetësim. Dhe me drejtë përbën dhe bezdi për opinionin publik, kryesisht për ata të cilët kërkojnë drejtësi, por dhe për personat të cilët për pandehur, kryesisht për familjarët e pandehur, por dhe për viktimët e familjarët e viktimave. Me respekt absolutisht për avokatin, sepse... Unë besoj se problemi është në sistem, jo të njerëzit ose të individ, jo të sistemi drejtësisë. Kujtohet zvarritja në spitale, kur doktori zvarri shërbimin ndaj një pacienti, edhe kjo është një metodë, një teknikë. Pastaj për të ndërtu ose për të krijuar që ne e quajmë pushteti rushfetit, apo atë që është një metodikë për të tërhesë rushfet. Po ashtu më kujtohet, se unë kam një esurio si një sipërmarrës, unë kujtohet mirë filli marrëdhënia ime me institucionet tjera të administratës publike, para disa vitesh, jo tani, kur kërkojan me ecë përpara nëse përmarrjet e mia dhe ndurshin disa licenca, disa leje, dhe këto licenca dhe leje detyrimisht jepeshin pas një kohë zvarrije, edhe pas një çasje zvarrice, e cila ishte mirë filli asnjë gjë më tepër përveç se sporteli i pushtetit të rushfetit apo i korrupsionit të administratës publike. Zvarritja është karakteristike edhe këtu në drejtësi, po leta mendojmë pozitivisht çështjen. Mund thash në atë eksperiencën time si sipërmarrës para disa vitesh, jo tani aktualisht, sepse un kam shumë respekt edhe shfrytëzoj rastin këtu ta vlerësoj maksimalisht iniciativën e qeverisë të kësaj kohe për hapjen e dy zyrave, ndoshta me asistencë ndërkombëtare, në formën e one stop shopi, sikurse është ÇKRY dhe ÇKLY-ja. Qendra kombëtare e regjistrimit dhe qendra kombëtare e licencimit. Cilat unë mendoj se funksionojnë më së miri dhe kanë përjashtuar maksimalisht ato zbarritjet e mundshme në marrëdhënien midis administratës publike dhe biznesit apo supermarketëve. Natyrisht që jashtë ÇKRY-s dhe ÇKLY-s kanë mbetë akoma disa fusha ku licencohen supermarketit, edhe kanë mbetë si sfera apo si bunker pushtetit, ku mirë filli ushtrohet te ajo drejtoria e bunkerit, te ajo hapësira e drejtoria e bunkerit ushtrohet sporteli i pushtetit rushfetit, po besoj se do ketë edhe si përmarës tjerë që do e të regojnë se cilët janë sferët dhe cilët janë fushët që kanë metë jashtë ÇKRY-s dhe jashtë ÇKLY-s, jo fort drejtësisht kanë metë jashtë vetëm për të ushtru pushtetin e rushfetit. Letë të rikthejemi të sistemi drejtësisë. A kemi ne mundësi me nërtu një agjensi në formën one-stop-shopit e cila të kanalizojë në përmjet formës detyrim përcaktim, kozgjatjen e proceseve? A kemi mundësi ne të prodhojmë një sistem ligjor që detyrojë gjykatat
bashkë me aksesorët tjerë gjykatave, apo me bashkëpunuesit në procesit gjyqësor që janë prokurorët, avokatë, panderurit e tjerë, kush janë këto ekspertë ligjorë që vërnojnë e tjerë, kështu me radhë, në mënyrë që ne të kemi një kohë detyrim përcaktim për mbylljen e një procesi gjyqësor, të kemi një afat, sepse unë po ju them, eksperiencën time lidhet me QKR-n dhe me QKD-n. Detyroheshin agjenci të tjera, ose ministrit, ose pjesë tjera të segmente tjera të administratës, detyroheshin të respektojnë afatet, përndryshe heshtja ishte pohim. Domethënë, nëse një çështje ose një proces gjyqësor del jashtë afatit, tjetë mirë filli fitore për atë që është palë e akuzume. Apo, që nuk jam një gjykatës apo një avokat. Po, ne duhet edhe në duhet prapë të përsëris atë propozimin që bëmë edhe në tavolinë tjetër të rrumullat. Ne duhet një agjenci e supervizimit të administratës publike, edhe në administratë fusë edhe gjykatët, edhe sistemi gjyqësor, e cila tjetë nërtume prej një asambleje të organizatës shoqërisë civile, edhe kjo asamble leti përzjell dhe ekspertët e saj një herë në vit. Ky të jetë një projekt i paguam prej qeverisë shqiptare nëpërmjet fondit të shoqërisë civile, fondi i cili ekziston me sa di unë. Mund të jetë i mjaftueshëm, mund të mos jetë i mjaftueshëm, po leti jetë ky një proces, domethënë. Në vazhdimsi le ta shohim se sa janë kostot, po minimalisht nëse ne kemi 10 ekspertë të kjo agjenci e supervizimit të administratës publike, e cila bën raporte një herë në muaj. Edhe, po edhe në bën raporte, po të ketë mundësi edhe me denoncu shkeljet e ndryshme, saj për këtë vetëm afate, po edhe shkeljet tjera, se ka shkeljet tjera, sa dush në gjykatë. Shkeljet e procedurës, shkelje pa fund procedurës. Unë personalisht nuk kam ne që është i tjera zakonshme, ne është, po unë po shofë se ka, dhe, jo vetëm pa turpsi, po ka pa përzishmëri totale në shkelje procedurës. Prej prokurorëve, alas më ka hasë punët e gjukatët, me thanë për gjukazve. Por që ka mundësi unë me thanë me fakte, mund të thanë prej prokurorëve. A kemi ne mundësi, jo vetëm me ba një raportet, disa raportet, po edhe me që këtë për, me një dikush, edhe dikush të majë përzisise. Problemi themelore jo në sistemin tonë të cedhurit, si shosni. Për këto 22 vite është pa përgjeshmëri. Problem tjetër këtu është pa përgjeshmëri në respektimin e afateve, sepse flasim për zvarritje. Por nuk po them se është thjesht pa përgjeshmëri, është pa përgjeshmëri e qëllimshme. Se po ta lidhni në kontekst, një pjesë e mirë e zvarritjeve, ndoshta totali e zvarritjeve, në gjitha fushat, ku administrata publike ofron shërbimet e veta për publikun, është qëllimisht si një metodik moderne e ndërtimit pushtetit të shtetit. Nuk ka nevoj për ne guxim të madhë me thonë, sepse po e thonë njerëzit ditë për ditë. Jemi përballë ndoshta një revolucionit mund shumë të arshëm, ndoshta të paktën spiritual, po e qëmë, shpjetëror. Po njerëzit jenë bogati për revolucion. Mbi 80% e njerëzve, e familjeve në Shqipëri, kanë probleme me sistemin e drejtësisë. Edhe gjithë janë pak nasur, ndoshta jo gjitha vendimet përmushin knajësin e njerëzve, apo të familjeve. Po kjo pak knajësi është e bazuar në disa fakte konkrete. Edhe është një akuzë konkrete që e bëjnë njerëzit në rrugë. Kujt do që e përfaqëson sistemi i drejtësisë? Kujt do? Kjo është ideja, domethënë. Një herë kemi ndoshta një bazë ligjore që ta detyrojë gjykatën me gjithë bashkëpunuesit e vet, ketë një afat, edhe ketë një zbatueshmëri të afatit me sistemin detyrim përcaktim. Unë nuk e di se çfarë është bakja çorbe e sistemit ligjor në Shqipëri, e bazë ligjore të sistemit i drejtësisë, po merrni modelin austriak gjerman, ta marrim ta aplikojmë 100%. Po ka detyrim përcaktim atje, nuk ka shumë afate të zgjatura si puna fizharmonikës. Fizharmonika e shef kështu bëndaj mund të zgjasësh edhe ma te, mund t'i hedhësh lloj-lloj muzikën të. Plus edhe agjencia e supervizimit të administratës publike, që na duhet patjetër